Banorët e fshatit Valikardh në njësinë administrative Zerqan në bashkinë e Bulqizës kërkojnë që uji vaditës së tyre të shkojë me tubacion për të shmangur dëmët që shkaktohen nga rrjedhja e ujit. Banorët shprehen se në këtë mënyrë shmangen edhe humbjet e sasisë së ujit dhe nuk dëmtohet as tokat përgjatë të cilave kalon kanali. Në një takim të zhvilluar me drejtues të bashkisë së Bulqizë, ata u shprehen se kanë marrë premtimin që linja aty do të bëhet me tub, që zgjidh përfundimisht problemin e dëmtimit jo vetëm të tokave bujqësore, por edhe rrugës së fshatit. Atëherë këtu ka ngritur një problem, nga që para 2 vjeç kemi investuar për një vit re nga dalje centralit që të kapi një pjesë lagjes që quhet rrethje. Dhe vazhdoi për 2 vjet, vazhdoi normalisht, a shaqir? Po. Edhe tash na doli një problem në privatisht, ka shku 5 milionë kusur ky kanal, që është bon i ri nga vet lagja. Po, me fondin e njerëzve të mbledh lekë në përshpia. Po që se zgjidhet në këtë problem me vu tubacionin këtu, për 3 muaj, ato punojnë me intervale, 15 ditë në punë, 15 ditë pushim, ndërkohë që një pjesë të lagjes ato po e majnë me ujë vadic. Ne në lidhe me këtë problem që badëm, shala të shë edhe këtë problem zgjidhet në dini, bjetë sa tuba du edhe, zgjidhet edhe kjo, nuk kemi vredje, kaq, do të them unë. Se shkëm në të shumë e morë ujtë atje ke pruj me të ujtë atje ke shpija kjo dopsije jona në dhe njëmë porë. Që këtë problem, unë e këmë gjuhi, diska që lëfte halë do bire të ubacionin, pa bo dam kërkuja sa ti prenarit togu sa ti hëndiletit, do vijet të ubacionin, do shtrejt aty edhe. Shu e di, se sa e ma lafin se aj, këtaj bashkisa dhe unë nuk dish me thanë. Me gjithë këtë problem, banorët e Valikardhës shprehen se nuk ju ka munguar ujë vaditës kur kanë patur nevojën e tij.